Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Se po vuani nga tensioni lartë i gjakut, duhet të konsumoni këto ushqime për mëngjes. Ushqyre e shënde të shmeshti nga faktore dhe mënyrat efikase për ulljen e tensioni dhe lartë të gjakut. Mëngjesi është një vakte për i rëndësishëm për këtë problem. Ky vakt përcakton mbarvajtjen e funksioneve të organeve, mbron zemrën, por edhe energjinë që ne duhet trupit tuaj. Nëse dëshironi të ulni tensionin e lartë të gjakut, atëherë duhet të nisni një ditën me një prej alternativave të këshilluara sipas ekspertëve. Shumica prej tyre janë të pasura me kalium një minerali dobishëm për gjakun dhe për shëndetin e zemrës. Tërshëra, Tërshëra është e pasur me fibër e cila ju mban të ngopur për më gjatë dhe frenon edhe ushqyerjen në e tepër. Nëse e mbani tërshërën në ujë gjatë natës në mëngjes, do të merrni sasinë maksimale të fibrës pa pasur nevojë për ëmbëlsues shtesë. Tërshëra mund të pasurohet me fruta, me arrorë, me farë dhe me mjaltë. Një tjetër produkt që mund të konsumohet në mëngjes për personat që vuajnë nga tensioni i lartë është edhe kosi. Kosi dhe qumshti janë burime të shkëllquera të kalciumi, një pre mineraleve më të dobishme dhe të nevojshme për organizmin dhe marvajtje në niveleve të ti. Të dhënat këshiloj në konsumin e kosit në mëngjes për të pasuruar dietën të uaj dhe për të mbajtë në në kontrol problemi. Fruta është të vërtetuar se frutat ka në një rol shumë të madhe ofrojnë përfitime nëse konsumohen regullisht. Këto fruta janë gjithashtu shumë të pasura me vitamina, minerale, fiber që ndihmojnë edhe në përmbajtjen më të mirë të sheqerit dhe ulljes e tensionit. Banane dhe portokallit janë rekomanduar si pas ekspert dhe ofrojnë në kalium, një mineral që mbanë zemër të shëndechme dhe ullë tensionin e gjakut. Farat Farat e kungu i farat e linjë dhe ato qia ofrojnë në përfitimet të shumë dhe nëse konsumohen regullisht. Këtu fara janë është shumë të pasur me kalium, vitamina dhe yndyra të shëndechme. Farat mund të konsumoni në tërshërë, në kosë ose në fruta. Barishtet e egra Barishtet e egra, si kaleja, spinaci, rukola, salata, jeshile, janë është shumë të pasur me kalium. Spinaci mund të hajt në mëngjes nuk e konsumuar me vezë dhe kosë, ose mund të apërzjeni në mikser me fruta dhe perime dhe tjera për të marrë vlerat kryesore dhe ti. Tensioni lart i gjakut mund të jetë shkatërrimtar për zemrën, trurin, veshkat dhe të shkaktojë komplikacione të tjera të rënda në lëvizjen e gjymtyrëve. Tensioni lart i gjakut trajtohet me medikamente, por së pari duhet të mësoni për ushqimet që e rrisin tensionin. Nëse dëshironi të, të shmangni rritjen e tensionit të gjakut, atëherë duhet t'jeni jeni dorë shtrënguar me kripën, të kryeni më shumë aktivitete fizike dhe të ruani një formë të mirë trupore, si për cilat janë ushqimet që e rrisin tensioni. Mish i kuq. Mish i kuq është i shishëm, por përmban shumë kolesterol dhe dëmton zemrën dhe enët e gjakut. Një sasi për 400 gram mish i gatuar përmban 254 mg krip dhe 308 mg kolesterol. E një i të gjë vlen edhe për pancetën në salamin ose për proshutën. Pizzat e ngrira Këto ushqime mund të tingulloj në ideale për një darkët të shpejt, por një racion i shpejt të presaj mund të përmbaj 1.000 mg sodium. Prodhu e saj shtoj në krip në substancat shtes për të ruaj të duke rritur kështu rezicet edhe për tension të lartë të gjakut. Salcat e paketuar të domates Salcat e domateve me paketimet të ndryshme si ato të qelqit, ose edhe të produkteve të tira, mund të shkaktojnë edhe probleme në shëndetin të uaj. Ato mund të ndikojnë edhe në rritin e tensioneve të gjakut. Një paketim me salz domata përmban 654 mg krip. Një racion me makarona me salz domata dhe mish përmban 1300 mg krip. Turshit e gatshme gjithashtu ndikojnë në rritjen e problemeve të tensionit të lartë të gjakut. Turshit e tjera përveç lakrës, si domatet ose kastravecët, janë të zhytura në lëngë me krip. Një filxan me kastrave të turshi përmba 1.251 mg sodiot, njerëzit që vuajnë nga tensioni lartë të gjakut, duhet t'je në dorë shtrënguar me krypën dhe të konsumojnë të turshi të pregatitura vetë në shtëpi. Alkoli është një tjetër produkt ushqimor i cili ndikon edhe në përkeqësimin e gjendjes suaj shëndetësore. Një sasi e vogël e alkolit nuk shkakton dëme, por nëse ta preoni me pirjen e alkolit, atëherë ju do të rrisni presionin e lartë të gjakut dhe probleme në shëndetin tuaj. Alkoli mund të ndryjë në medikamentet e tensionit të gjakut dhe të ullë gjithashtu efikasitetin e tyre. Mëmëlsirat e paketuara janë një të, të, të produkt që ndikon negativisht në qështje të uaj shëndërcore kundër tensionit të larë. Mëmëlsirat, biskota dhe mbushjet shumë gjyrshe që shite në për paketimet të bukura janë në të mbushura me sheqerë në endyurnat të ngopura dhe kripra, Ushime dhe tila rrisin tensionin e gjakut, sheqerin e gjak dhe gjasat e mbipeshës. peshes. Pijet energjike Konsumi pijeve energjike e ritencionin sistolik me 6.2% dhe diastolik me 6.8%. Tensioni mesatar i gjakut 3.64% me pirjen dhe gjithashtu edhe problemin e shëndetit tuaj të përgjithshëm. Tensioni i i gjakut është një problem shumë i madh për hapur shëndetësor. Hipertensioni nëse nuk trajtohet si duhet mund të shkaktojë probleme katastrofike si diabet, sëmundje kardiovaskulare, probleme me veshkat dhe aftësinë e trurit. Medikamentet që njerëzit marrin nga vuajtja e tensionit të lartë të gjakut mund të përdoren dhe të shoqërohen me probleme të tjera anësore duke përfshirë marramendjen, pa gjumsinë dhe kontraktimin e muskujve. Disa produkte që i gjeni në shtëpi mund të përdoreni shumë më thjesht, por keni probleme si që janë hudhra e limoni ose uthulla e mollës. Ja disa receta natyrale të cilat janë shumë efikase kundër tensionit të lartë të gjakut, sipas el pikoj. Udhra përmban substanca sulfuri që ka aftësine të ule tensionin e gjakut dhe të largohi kolesterolin dhe toksinan nga organizmi. Ajo stimulon prodhimi në oksidin nitrik dhe regulon tensionin e gjakut duke bërë që të zgjerojnë e në të ti. Këshillohet të konsumoni 2-4 thelpjullor të freskët në mëngjes para se tani ushqime ose para se të flini. Duke ngrën edhe gjell, ju do të keni edhe përfitimet të tjera lëngu i limonit është një tjetër alternativ për të mbajtu në në kontrol të tensionin e lartë i gjakut. Për këtë rast, duhet të pini uj me i limon. Shtryk limonin në një got me uj dhe pini qdo mëngjes njësë për para se të konsumoni ushqime. Këshilohet që të konsumohet limoni pas i kaftësine në ruajtjen e kë fleksibilitetit dhe funksionin e nëve të gjakut duke ullur kështu tensioni. Receta me u thullmove dhe sot buke. Për këtë recet në vojtë e tu një maj lukje qaj me sot buke dhe një lukë gjedhe me uthull modhe. Këshillohet që të konsumoni uthullën e modhës pasi përman substanca minerale të dobishme si kalium, magnez dhe kalcium, që në thelbësore për qarkudhimin e gjakut dhe për ulljen e tensionit. Përzjeni një lukë gjedhe me uthull modhe në një lukë qaj me sot buke dhe në një got me ujë. Për rezultate më të mira këshilohu një sa më shpejt me doktorin të uaj, në mënyrë që të keni edhe tretimin ideal për shëndetin të uaj. Tensioni lartë i gjakut është një problemi përra për shëndetësor. Nësa i nuk trajtohet, hipertensioni mund të kthejë në një problem shqetsues, madje katastrofik duke shkaktuar diabet, probleme kardiovaskulare, probleme maftesin e trurit dhe dëmtime të rëndat të veshkave për duhet të tregojni të kujdeshëm me ushqimet që zgjithni të konsumoni. A i mund tjetë të shkatrimtarë për zemrën, trurin dhe veshka, për për s'kësa i tensioni lartë i gjakut shkakton ka të tjera të rënda të lëvizive të gjëmtyrve. Tensioni lartë i gjakut trajtojt me medikamente, por së pari duhet të mësoni për ushqimet që e rrisin tensioni. Nëse dëshironi të shmangë një rritin e tensioni të gjakut, atërë duhet të jeni do shtërënguar me krypën, kryeni më shumë aktivitet fizik dhe të ruani një formë të mirë trupore, në mënyrë që të mbani edhe nën kontrol problemet të uaja. Problemet e tensionit të lartë të gjakut mund të lindin edhe si pasoj e ushqyërje së keqe ose mënyrës së dëntare të jetesës. Rasti i tensionit të lartë të gjakut emocional shkaktojnë nga 95% i për tension arterior i zemrës dhe 5% nga sëmundje të tiroides ose të veshkave. Vëmëndje Informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë, të mos të zëvëndësojnë në këshillën nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesi të uaj shëndetsor. Pa si të këtë video, dhe juftoja ti bënit like dhe të shpërndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e tu. Informacione në këtë video nuk ka në përqëllim që të ndryshojnë në mendimet të uaja ose të ndryjnë në këshillat e mjeku që keni marë.